kërkohet që deklarojë grupet parlamentare që ta rikthejmë ligjin për gjykatën speciale në kuvendin e Kosovës, ta trajtojmë edhe një herë. Duhet të rezervoj deklarimin e grupit parlamentar për këtë çështje, të krijohen rrethanat që të gjitha grupet parlamentare, të gjithë deputetët të jenë në sallë. As nuk bëj deklaratë në emër të grupit, sepse kjo është një kërkesë e një deputeti për një çështje që nuk mund të bëhen deklarime as grupe në mënyrën ose në formën se si shtrohen kërkesat e tilla. Ligji për specialin tullë me kalu, është e mrama dhe dhe juve që kini në mojë që cipin është, dhe që familjarë që asë në nuk po, ose të përgjësis, kini në përgjësi, kini në mojë. Kundër ndërprerjes së seancës në këtë mënyrë pa e votuar propozimin e deputetit Nait Hasani për rikthim të ligjit për gjykatën speciale, dolën përfaqësuesit organizatave të dalë nga lufta. U bën të qartë deputetëve që nëse nuk e vazhdojnë këtë seancë, nuk do të lejojnë mbajtjen e seancave të tjera. Skini me vot, falem me vot, çao, çfarë do të bëni këtë rast? Le të ndoshta me ju, ju jeni si sa, si po lodh, vazhdo më frenga. Vazhdo më frenga. Nuk munguan as fyrja akuza në adresë të deputetëve se duhet me çdo kusht të votojnë ndryshimet e ligjit mbi gjykatën speciale, në cilin do të gjykoheshin edhe krimet e Serbisë në Kosovë. Ju deli bashkëdorin, Zagari. Marë përgjësi për e presidentit dhe peshka keni në shku gjithë. Kur deputeti Armen Zema ju dëgjua teksa tha se do duhet të intervenonte policia në këtë rast, siç intervenonte në rastin e deputetëve të vetvendosjes, përfaqësuesit e organizatave të dalë nga lufta u revoltuan edhe më shumë. Policia, policia ka me qitë traftar, jo ne e vestirim tarë. Asi minut, në nuk e për në nuk e në në shakë, në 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 shakë, jo dhe atë përfaqësuesit në botën një. Policia na qëtë jashtë, për nësë këllon një me mërë. Ke morë që ta bekrojë mendimin e deputetit në Nait Hasani, që të kthehet edhe njëherë ligji specialis në kuvend Parlament Kosovës, dhe ne nuk dalëm nga parlamenti këtu, dhe zotë kthehet në rëndin ditës. Ne kërkojmë që kthehet në rëshqyrtim gjykata specialis, sepse është një padrejtësi e madhe që ne anëshëm, në më thonë, merët me kinëse, ato që është shumë e pa drejt për luftën çlirimtare, për luftën e pastër të ushtrisë shëndetore të Kosovës, ndërsa kriminalt shëtistin lirshëm. Ani pse asnjë deputet nuk mbeti në sallë, përfaqësues të organizatave të dalë nga lufta qëndronin në sallë, siç thanë derisa në kuvend të diskutohet për ligjin e gjykatës speciale, thirrën për protest edhe familjarë të tjerë të këtyre kategorive. Por vetëm i kisha bërë ftesë të gjithë antarësisë tonë, veteranëve, invalidëve, familjarëve të dëshmorëve, që të vinë dhe të na bashkohen neve në këtë protestë kundra kuvendit Kosovës, kundra këtyre deputetëve. Të njëjtit paralajmëruan hapat e tjerë të radhës derisa të votohen ndryshimet e ligjit mbi gjykatën speciale, në cilin do të gjykoheshin edhe krimet e Serbisë në Kosovë. Seanca është shtyrë për të hënën. Presidenti dhe kësha keni lëshuar gjithë.